mërujt. Pas thumbave të Atdheut, Sara vjen me një reagim të fort. Atdheu dhe Sara i ka thënë fund lidhjes së tyre pas disa javëve që shfaqeshin të lumtur në praninë e njëri tjetrit. Pas konfirmimit të ndarjes nga ana e Atdheut dhe postimeve ku përfshinin edhe Andin. Për të mbledhur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Erdhi edhe reagimi Sarës. Në një postim në Insta Story, Atdheu shkruan se ai dhe Sara nuk janë më bashkë dhe flet për dikë të cilin e ka quajtur vëlla, e sipas tij ja ka punuar pas shpine. Menjëherë kanë nisur dyshimet se bëhet fjalë për Andin, pasi ai dhe Atdheu e quanin njëri tjetrin vëllezër. Kjo u konfirmua pasi Atdheu vazhdoi thumbat në drejtim të Andit e duke mos përmendur më Sarën. Kjo e fundit ka zgjedhur që të reagojë në rrjetet sociale përmes një videoje që thot shumë. Gjërsa voziste dëgjohej në sfon kënga e re e tajnës dhe ish konkurentja, këndon vargjet. Bohet shumë vonë ti harron, zdita me mrujt tash larg jom, duke ju drejtuar pa dyshim Atdheut dhe lidhjes e cila si duket ka marrë fund vërtet. Kujtojmë se e vetmja lidhje momentalisht që po funksionoj nga programi është Emilisës dhe Andit, të cilët u bën bashk pas daljes, edhe pse brenda kishin realizuar takime me persona të tjerë.